dhe foto e fundit Getoar Selimi. Getoari. Getoari mund të them që është njeriu artisti që ka ndryshuar të gjithë muzikën moderne shqiptare. Është ai që ka futur frymën e muzikës së re, ai që ka bërë të famshëm shumë këngëtarë që sot nuk di. Getoari është baba, unë mendoj që Getoari është Jay-Z i muzikës shqiptare. Absolutisht duhet ishte shumë herë më shumë i vlerësuar. Unë kam qenë në studio me Getoarin, është një artist inovator, është një artist ku neve ndosha disa gjëra dhe nuk i konceptonim, ai ka qenë shumë avangard. Mendoj që industria e muzikës shqiptare i detyrohet shumë Getoar Selimit dhe më vjen keq që për shembull dëgjoj ku kë filan reper është me i famshëm, s'ka të bëj. Qa ka bërë Getoar Selimi, nuk mendoj edhe shumë vite që do t'a bëj një artist shqiptar. S'ma ke pasken e vën Florin, që di? E do historin. Që di, do me t'a bërë Florin. E diku ka ngellu Florin e dashur, ka ngellu të kafja e Top Channel jashtë. E të mërshme. E prim tuan foton dhe ishim në dile me Eriodën. Ta nxjerrim Florin në emision? E di pse, sepse Getoari dhe Flori janë dy artistë, domethënë që shumë artistë të tjerë detyrohen, nuk ka. Dhe i them Eriolës, tani sonë thashë shumë politikisht korrekte, mos na ikën nga studio po i nxorën Florin. Jo, pse? Vërtet? Absolutisht jo. Do të detyroj të shkosh te kafe për Florin. Jo, dakor, po. Gjithmonë shkruhet, aludohet edhe në kohën e Big Brother. Është shkruar shumë për ju për këngën që Florin Zori në Instagram, fluturimi. Po sepse ne jemi persona të rritur, ne nuk shtihena me pushk me një në tjetërin. Kena qenë të rinë, ka qenë një lidhje, ka kalu, kemi kalu në marrëdhënien e parë që kemi qenë shok, për shumë vite ne kemi qenë shok, që nga viti 98, imaginojeni vetë. Kështu që dikur edhe jena bobajat për njëni tjetëri. Kështu që... Me që nëse hapëm pak të temën, doja të dija si femra femrës, qëfar do ju thoje sot gjithë, duke që nëse tematikat e baladave tua kanë qenë mësë shumë ti për dashurin, darjen, doja të di kur je dashuruar për hertë parë dhe qëfar mesajji do ju jepje vajzave dhe grave për dashurin, do një këshill ose diqka? Nga ana jote. Drejtë me ta thënë se jam personi më i mirë me dhënë për dashurin. Po pikrisht të dalin këto fjalë nga një person që nuk flet shumë, besoj se kanë domethënie të madhe. Ti flet me muzikë, po sot e dua me fjalë. Nuk mund të mësosh dikë të dashuroj. Dashuria është me person. Varet kur qëllon, mu më ka qëllu vonë, domethënë mbi 20-ta, është një moment në jetë që vjen një person të ke një kimitja zakonshme dhe prandaj unë kam bërë dhe këngën Shpirti i Mbinjak, sepse ai është Shpirti i Mbinjak dhe të them të drejtën, femrat pastaj kur dashurojnë, dashurojnë fort. Siç dashurojnë me atë intensitet që dashurojnë fëmijën.